pjashtë dy, a? Deri tani u raportuan për gjithçka tjetër përveç për datën e saj. Për shka ke i që Ty na i kanë. Apo ta ku i Hamburgu na i E ty na i kanë. Po, bëhet fjalë për edicionin e 4 të Big Brother VIP Kosova, i cili do të filloj këtë të hënë, pra me 17 nëntor. Kjo do të jetë një fillim i një rrugtimi që urojmë e shpresojmë të jetë shumë i gjatë për banorët. Në Zoom ko pas kohë në epizodet e kaluara ju ka njoftuar për detajet shtesë të këtij formati, duke ju treguar edhe prapaskenat. Edicionit të radhës të Bigut të Kosovës. Duke filluar nga banorët e deri tek ambienti i shtëpisë më të madhe në vend. Ti je mirë thënë. Producente do të jetë sërish Olsa Muhameti, teksa Jonida prap do jetë në krahun e Alaudin Hamitit. Ishin dy prezantuesit e njohur shqiptar ata që kanë ndarë detaje për gjithë fansat e këtyre formateve që sezonën e re mezi e kanë prit. Në Zoom sonde detajet më të vockla sa i përket të kastit të pjesëmarrëve të cilët premtojnë se do të jenë zjarë. Pra, aventurat nuk kanë të ndalur. Tashmë janë bërë publike dhe disa nga emrat e banorëve më të rinjët të Bigut Kosovës, e që janë Shkurte Haxhiu, Mentor Haziri, Brikena Selmani, Benita Zena, Edita Abazi, Sasa Hota, Bale Huduti, Zamfina Ismaili e të tjerë. Po përflitë që ferma VIP ishte vetëm fillimi për të dhe se Nur Al-Kazal do ta kemi përsëri në ekran 24/7. Emrat që ende nuk janë konfirmuar, por që po qarkullojnë në mediat rozian. Linda Rej dhe Bia Khalifa, që thuhet se do jenë banore këtë sezon. Edicioni si vjetën po pritet me padurim nga publiku dhe zbulimi datës ishte vetëm hapi parë drejt asaj që do t'jenë momente dhe surpriza gjatë spektaklet. Kur jemi te kariga opinioneve që japin mendime, shpesh din me u paragjyku prej banorëve. Nuk ka ende informacione se a do t'jenë të njëjtit, pra Olta dhe Milaimi apo do të zëvendësohen me dy të tjerë. Me pak fjalë, pritjes po i vjen fundi, qëndroni në ekran të hënën e 17 nëntore.